kyllë, jemi i kyllë në spektaklin tuaj, jemi këtu në sheshin e fjallës e mire, këngës e bukur. Dhe për fjallë të mira, gjithmonë e të bukura, i kemi personajet anë-anë botës shqiptare që vinë e në rëfejnë gjërat nga më të bukurat, nga përvojat e tyre si një pistë e sigurt e rrugtimit ton të arshëm. Një të këtil e kemi këtë javë, e kishim pas dikur, e vjen sonte me përplot gjëra të bukura për të na thënë, për të na dhënë. Zonja Zotri, për ju, për ne, për të gjithë, profesor doktor Jahja Luka. Mirë se erdhe, nderuar. Mirë se gjeta. Si e he burri dheut? Mirë, faleminderit. Luk, rroj Luke apo? Afër verave të Lukës. Afër verave të Lukës. Verat edhe Luka në gjetjen aty. Po. O bo taninin nga vendet ku në mënyrën, apo në një moment, edhe në mënyrë më biblike u tubuan, sa kanë qenë atërë në tubimin e gjasheve? Nja 300.000? Rëth 500.000. Rëth 500.000 shqiptarë. Për pajtimin e shqiptarëve. Shqiptarët për pajtimin e shqiptarëve është interesante. Je marrë shumë me këtë gjë në përgjësi, e kanë popuj tjerë këtë? Pa, me siguri e kanë kalu ma herët. E kanë kalu ma herët. Neve armisht në kanë lanë që të ka të fytëm i gjdo herë me zveti për me mujtë me nësundu ma letë. Divide et impera, për qaj e sundo. Emri, Jahja, e ka pas ndo një arsye? Nuk e besoj. Qysh ta kanë vënë, kush ta ka vënë? Po print me siguri, po print. A nuk ta kanë tregu sa këta? Jo, përbes. A dhe ne i gjysh, ne i gjysh, ne i dikush në... Nuk ka pas në i, edhe unë s'kom pas në i interesim. A nuk e marrë shumë etimologjin e emrit tanë mirë? Jo. Mirë mos me... je linë pe, së mujna me thonë katonar, je... Unë e kom një përparësi se kur më duhet jam katundar, se jam i Lukës. E i Lukës, e kur... Kur më duhet jam i Pejës. Në vite shumë të hershme, familja juaj ka në Peja. Po, me siguri gjyshi, se ka qenë kulla e San Lukës në Pejë, që njithet, si një biznismen trektar i moqëm, edhe ata nuk e din parafërsisht kur ka në ardhë. Shumë herët. Trektuari moqëm, trektuari madhe. Trektuari madhe. E pëse si në gjave hiqë, ty është njojmë hiqë si trektar. Pa e unë pa ta fillu si trektar, po kur filloj suprimimi autonomis Kosovës, diskutimet për suprimimin autonomis Kosovës, hina në vale në këto diskutime në Pej edhe mbeta me katrat në to. Ku ishe të punu atëre? Atëre kemi pas një supermarket në Pej. A një supermarket, nga ato të partë, po. Që diskutimet për suprimimin e autonomis për gjeneratat e reja, se kanë kalu shumë vite, janë diskutimet që pastaj kanë përfundue me suprimimin e autonomis, që fare ka pas Kosova 74-90, përfundimisht, gjësisht 89, edhe ajo ka përfundu pastaj edhe me plot viktima, dhe këtu kulminojnë, se me këfilu, këshin fillu e, 1.000 vjetë më herët, 3.000 vjetë më herët, nuk e dim na, këtu shtu Dardania kur fix, por në vazhdimësi 25, 27, 29, 56, 64, 68, kështu më rallë, 81, 90, vitet të robërisë e thellë, edhe pastaj edhe në luftë dhe, ma kur e këthemi luftën, ti ke përfundur në burgë, ku të ka gjetë lufta? Po, fillimisht të jem këna punë në Pej, pas një vendimi të gjykatës supreme të Serbisë, për armbajtje pa leje, me qenë se ne kishëm sjellë disa armë nga Bosna, e kemi pas një marveshje edhe me Kroacin, ose ma mirë me thonë me grupin e Nejë Malokut që vepronte në atë kohë në Sloveni, dhe pas një zënkët që kanë pas dy që kanë marë Kalashnikov në qytetin e Pejës, ka fillu më zbulu krejtë rasti. Armët vishin me kamion nga Plevlja, të vendosëra në mes kamionet i cili ishte ngarkum me thëngjil. A vinin për cilin qëllim?
Po armatoseshit, po pregatiteshit po, për luftën që do të vinte? Unë e kom pas edhe qatë privilegj që t'jem edhe në nënkryetari Partisë Republikane, që kemi herët kemi thonë që Kosova nuk shlirohet me dy gisht, apo vetëm me një gisht. Veç me një gisht, kështu në... Po, duft me thonë diçka, si parti e vogël që i nikon, duft me thonë ryshe pëllut e kësë. Parti e vogël, po... Jo që keni mujtë fort me qëllua, se o punë që u ditë. Pa, na ja kemi qëllu tash. Sepse, me thonë, për arbajtje pa leje, sot nuk t'i gëllën mirë, po, do me thonë, ishte marveshje juaja me grupin e Naima Lokut, me i armatos njerëzit, a kishin njerëz të caktuar kanë kini me i armatos, jo, apo? Jo, na kishim... Apo me i grumbullu, me i pas të gatshme, kur t'vjen dakiku, a? Na kishim njerëz të cilet kanë qenë të gatshëm me hinë luft, mirë po, fati e deshti që unë t'jem njëri për i musafirve në kongresin e SDA-s në Sarajev, edhe aty hinëm kontakt me shumë njerëz të partijës e Izet Begovicit. Para luftës në Bosnjë apo mas luftës? Para luftës në Bosnjë. Para luftës në Bosnjë, po. Edhe atër aty fillun edhe bisedat e para me ish ministrin e mbrojtjes Mustafiqin e me të tjerët që kështu bile kur kem shku me rëshatin në Zagreb Naimin ma zi e takum tha, se Naimin e kom njoftë edhe ma herët tha, spat kusht tjetër veçtia. Ishit shokt hershëm, a? Ishin njoftë më herët. Kur flasim për rëshatin, njerëzit du të adin, bëhet fjallë për rëshat Nur Bojen, kryetarin e partijës republikane, me të cilin thjeshtë e kishit themelu partijin republikane. Po, para kësaj, po, akoma po qëndrojmë të armët, dhe vinin armët, dhe ty të kitë na punë forcat sërbe për këtë gjë, se i kishin marrë vesh. Mas pari, kitë na punë edhe në qunë gjyqë, mi dhe në 3 vjetë burgë, edhe mas andë e une me anë të mjekë kolegëve të tuj e shtysha ekzekutimin. A kështë i e smut? Kështë jam smut, patër në shtrije dhe në spital të mushknive, se këshin mjekë shqiptarë të cilë dëshin me në ndimu. Mirë po dikur e erdi fundi, se Udba në peje dike që këtë që ka silë të rëth pejes, janë dy njerës të cilët mujnë me të lovit këtë pejen. Dhe ne patëm fillu restaurimin e hamamit në pej, natën kër është bo masakra e parë, sulmi i parë në Përkaz, ne kemi mbledhë dikur është 1000 njerës për me bo hapjen e hamamit. E hamamit, ishte privat aja po? Jo, aja ishte pronë e bashkisë islame, por ne kishim marë me restauru dhe me shëndru në qendër kulturore. Neset, kur kam dalë nga shpia, e kom lonë një copë letër, nëse me lypë dikush, jem në hamam. Aj hamam me dulë, sepse kur shkum, aje vajzat që i përnejke aty, tha, konë dikush me të lypë. Kush aj? Tha, së më tha, vëlla, tha, shpërshkryma, kur ma përshkryu, ti e dita kush është. Ishte një punëtori i Udbës, edhe jetë thomë rëshatit, ko kanë ty na për cilë. Ata më kanë përsjedhë gjustite dhe mas pramë ti më kanë kitë nga punë dhe më kanë që drejtë në Dubravë, se kisha vendimin ekzekutivë. Në Dubravë jëmë taku me grupin Avni Klinakut, me Liburnin e me të tjerë, kemi kalu shumë mirë. Bëtë fjallë për Liburn Alim, ministrin tani. Për Liburn tani, ministrin e tanishëm. Kemi lidhë një farë shëshnije dhe atë shëshnije dhe sëtë e mbojmë. Edhe me Avniun edhe me Liburnin edhe me... Po sasërisht me Avniun. E mërë Dugolli, kur kom hynë pranim në Dubravë, më pyti, tha, po më duke tje filani, tha shpo, a ki nevojnë diqka? Tha shvëllohi që një parë qara pa mi qojsh. Se ishte dimër, borë isha lakë, edhe shkon e në veri me mi pru një parë qara pa Avnija në dhomë, thot që ka kibre e mërë. Se nga ki lodhë, kush po vjen t'i ka i parë qëra pa, tha, shuj se është arja e Luka. Masë ndaj unë u bona mik i ngusht me Avnin, edhe masë ndaj më ngusht që njoni me tjetën që kjo që i s'ka t'eshtë në tonë qëra pa. E, në gjarje brenda burgu. Para se me arte, me vazhdu bisedën, rëtë kësaj, juve në vitin 1990 e kini kriju shëqatën
e parë për kthimin e shqiptarëve të shpërngulur në Kosovë. Për cilë shqiptarë kon targeti, acoku, apo për të gjithë? Ata që i kishin i këdhunshëm nga veni. Ne në këto bisedat për suprimimin e autonomisë Kosovës, disa shqiptarë në PEJ, kryesisht të lidhjes së luftarëve, kanë marrë iniciativë për ndryshimin e emrave të rrugëve në PEJ. Për mi hek emrat e shqiptarëve dhe mi qit emrat slave. Atëherë u kriju një rrëmuje e madhe në PEJ me demonstrata, me protesta, edhe nga protesta u dha edhe iniciativa për themelimin e sheqatës. Së pari është japë iniciativa për me themelu sheqatën e Kosovës. Mirë po qaq i hon të madhe ka pas në opinion, sa që për një kohë shumë të shkurt janë themelu dekë në Kosovë, atër kemi fillu edhe në Shqipëri, në Maqedoni edhe në Malëzi. I kemi themelu edhe dekët në Preshevë e Bujanovës. Gjithë shqiptare? Gjithë shqiptare. Dhe unë e kom pas një fatë shumë të mirë, që kolegën shëqatë, pasi që Selia ka kalu në Prishtinë pastaj, kom pas profesor të ndërum, për i cilëve kom su shumë, si kur Pajazit Nushi, Esas Stavileci, Masaris Vanoli, e shumë të tjerë të cilët patkesisht sa të janë mesin tonë. Mirë po, kom pas për i kuj me mësu edhe që ka me mësu. Ne kemi kriju edhe një redaksi gjithë shqiptare për botimin e librave, që kemi nëzirë shumë libra me dokumente të cilët në Kosovë nuk kanë pas mundësit të botohen. Me këtë rast duhem i falemderu të gjithë sepse kanë bo punë vullnetare, dhe më thonë pa në një kompenzim, dhe mujta përmendi për shembul një libër të Hakim Bajramit, Debimi dhe shpërngulja shqiptarëve në Turqi. Shqeqata fillimisht është kriju për këthimin e shqiptarëve nga Turqia. Ideja. Ideja. Sepse janë shpërngull thjesht dhonshëm edhe me marrëveshje sekrete. Sekrete edhe numri ka qenë shumë i madhë. Shumë i madhë. Edhe duhet me thonë edhe një gjatë që në Turqi nuk janë krejtë shqiptarët asëd në gjendje të mirë ekonomike. Ka shqiptarët që edhe sëd janë në gjendje të randë, të cilet kanë dëshirë të kthehen. Një pjesë e tyre ka edhe pasurinë Kosovë, që fatkesisht nuk ju pranohet dhe disa për i tyre asë nuk kanë mujtë me marë asë letër njoftim, sepse nuk kanë dokument të nëmikut apo diçka tjetër që kërkohet në pas luftës. Dhe Kosova duhet të krijoj mundësin që ata spaku ta kenë në shtetsin e Kosovës dhe ti realizojnë disa drejtat e tyre që s'mundet me amohu askush. A keni pas takime kështu në këtë nivel, se ka shoqata që asociacione organizative kështu në përgjësin Turqi? Na kemi pas një marveshje shumë të mirë me disa shoqata. Edhe personin kontaktus për këtë kemi pas Fari Buqincën e Ndjerë, i cili nuk ka pas mujë që nuk ka shku në Turqi për me kontaktu me këta. Mirë po duhet me thonë një gjatë që Turqia nuk ka leju asë një revistë të cilën e botëshim, revistë mujore, me dërgu në Turqi. Jo, a? Fjallë a Shqipe në Turqi s'ka mujtë me dëpërtu tash para disa kohë, ndështë se ka një vit, që hapë shkolla e parë Shqipe. Ma në fundë. Ma në fundë dhe po shpresojmë që këta vlasnit tonë Turqë, në të lejojnë ma në fundë. Mirë po ka shumë shqiptarë që edhe sëtë e kanë rujtë gjuhen dhe identitetin e vetë kontarë. Ka fshatra në Turqi ku shqiptarët janë martu edhe me zveti, për mos me rujt identitetin, sepse 3-4 në gjenerat asimilimi është i garantu. A ke bërë shumë vizita? Kom pas vizita në Turqi, por ma te për vizita kom pas në për Evropë. A keni para po këtu edhe muhaxherët, për shambull, bara me evidencim të muhaxherëve? Që ju themi muhaxhir. Po, në vitin 94 e kemi kriju një drejtori për këthimin e muhaxhirëve. Dhe tani janë kriju masande një dy shëqatat muhaxhirëve, por nuk kanë këto shëqata për krahje, edhe
pa përkrahje është pak vështirë. Na në vitin 90 kemi fillu regjistrimin e dëzhdukurve, të humburve, atëre se si kemi qujtë dëzhdukur. Dëzhdukur? Të azil kërkuzve dhe kemi bo bajegi shumë punë, mirë po fatkesisht këjtë ato, sa atëre kemi bo në mënyrë pak ma primitive, se s'ka pas kompjutere, s'ka pas gjerat tila, po në formularë të cilët i shtypshim në shtypshurën e dugazhinin pej. A keni mujtë farë shifrash? Se shifrat nuk jenë të sakta asniherë, edhe jo vetëm të ne, por parafërsisht. Në s'kemi shifra, s'kemi regjistrim. Dyherë është provu më bo regjistrimi i mërgjimtarve. Njëherë në qeverinë e Bukoshit, i cili ka dështu, isha unë me Skënderizën e Ndjerë, që kemë pas antarë të kryesisë, në Shtutgart, edhe bisedum, ishim kundër kësa iniciative, sepse për 10 ditë, mi regjistru shqiptarët në botë ishte anomali e lojit vetë. Po, s'mundet, ajo periudhë. Tani është situatë tjetër, sot mundemi online, pastaj të dhënat duhet me qenë të sakta dhe nuk konfliktuohen me zveti. Në regjistrimin e kalum, ne kemi bo një shkelje të Eurostatit, me qenë se Eurostatit s'po lejon mi fut mërgjimtarët mi regjistru. Në Suarek, gjatë mandatit të Blerim Kuqit, sekretar komune, kem kriju edhe drejtorinë e diasporës, edhe kem bo një formular të posaqem për mi regjistru mërgjimtarët. Sot Suareka, mas tëmë 100%, por 90% edin ku i ka qytetarët e vetë, qëfar përbërje kanë, edhe kush mundet të eventualisht marrë me investu në Suarek. Kjo kishtë një mu shumë Kosovës me mujtë tash regjistrimin që do të mbahet, për me ditë për afërsisht sa njerës kemi na jashtë, sepse regjistrimi i qeverisë Bukoshi i ka regjistru dikunja 80,000 qytetarë që është. Njajtë ka mri edhe regjistrimi Ministrisë Diasporës, që ka zgjatë disa vjetë, dhe nuk mund të bëhet regjistrimi, tash online është diçka tjetër. Mirë po duhet me pas parasysh se ne kemi edhe mërgjimtarët e vjetër që nuk e përdorin kompjuterin. Marrin vesh fëmia, është të sani letë, ja, duhet animacion, duhet në televizion, duhet presidenti, kryeministri, ministrat, kryetarët e partive, gjithë shqiptarët me u qunë kombë dhe mi u thonë, o sot o kur të regjistrohemi, ta shohemi sa jemë, edhe është shumë rëndësishme ajo gjë, sepse me këtë regjistrim pastaj regjistrohemi edhe diçka tjetër, edhe potencialin ekonomik, fuqinë ekonomike e kështu. Nuk po duhet lodh më shumë në këtë drejtim. Sa dush. Ju, shoqata juaj për vitet të tëra e ka ndarë çmimin Hasan Prishtina dhe vazhdon të ndaj. Pse zgjodhët tani në Hasan Prishtinës? Sepse ishte modeli njeriu që shkriu pasurinë për atë dhëm? Është njeriu i cili ka dhënë gjithçka për atë dhe dhe i cili ka qenë kundër shpërngulljeve. Shpërngulljeve, ka bërë shumë... Ne kemi punu në kundër shpërngulljeve, sepse duhet me thonë hapur në vitet 91-92, para palatit të rinis në Prishtinë, shkonin nga 20-30 autobus. Edhe ne krijuam levizjen kundër shpërngulljeve në Polac të Hasan Prishtinës në Gjami, me profesorët tanë të ndëruar, Pajzit Nushri, Esa Stavileci, Akiv Bajrami, e të tjerë që du t'ju hinë hak, edhe më ndej provum me ndalë këto. Më banim ligjerata në fshatra, në qytete, rrëth nevojës për të qëndru në Kosovë, sepse vetëm të qëndresa është garantës përfitore, edhe ashtu doli. Sigurisht edhe doli. Edhe në vitin 97 më lindë mu një ide që me kriju një qmim për ata të cilët kanë dhonë kontribut në kundër pastrimit etnik të Kosovës edhe krijimit e kushteve për këthim. Në vitin 97, qmimin mas pare kemë ndonë i nanës shqiptare të Kosovës, sepse ka herë e përzinë me nanën Terezë, nuk ka të baj. Që është?
që është një gru nga Shkoboj, i Shurloviqi, që kanë lindë 16 fëmijë, edhe që kanë qëndru gjithë në Kosovë, duke shitë fëngjil edhe derivate naftës. Edhe ceremoninë e ndarjes çmimit e kemi bënë me drezën Alaudin, sa atëherë kemi pas qatë mundësi. Qatë kemi bo, edhe mojtë ju thëmë që shumë njerës që kanë qenë prezent kanë qajtë kur kanë dalë 16 fëmijë me nanën edhe me babën, plus edhe një orë ideal që ishte martu, e 18 fëmijë të vegjel, kështu ka fillu, mas andej kemi vazhdu mas lufte. A vazhdoni edhe tash? Po. E ju jepni personaliteteve që bëjnë punë në këtë drejtim. E kemi nda spari mas andej në 2000-ën presidentit Clinton, vendimin e kemi shkru në qelinë e burgut në Pozharevc. Vitin e kalum i kemi dhanë 24 çmime për 24 komuna të Maqedonisë, organizatave humanitare që kanë ndihmu të dëbuarët gjatë luftës. Gjatë luftës. Që i kanë prit atje. Blaca ka qenë kampi i tmerrit dhe i ferit. Mësole vetë tek jo, por po kthehemi edhe njëherë te ajo në burg. Nga Dubrava ju dërguan në Pozharevc. A nuk zuni Dubrava? Masakra Dubravës nuk zuni? Nuk më zuni masakra Dubravës se kur është pastru burgu i Dubravës nga këtë burgosurit, spari na kanë shpërndarë në Liplan, në Smrkovnic, Mitrovic, e mas andrej prej Liplanit në Pozharevc. Në Pozharevc kemi qenë vetëm dytë burgosur politikë. Unë edhe Rizat Gjakli, i cili ka qenë prej procesit paracinit, prej krimit të paracinit, krimit sërb, krimit ushtrisë Jugoslavë në bishë, ushtarat shqiptarë. E këshin dënun njerin pa asni... 20 vjetë burg. 20 vjetë burg. Për fatë mirë është gjallë, sot jeton edhe shkruan. Po, edhe shkruan. Edhe e përshëndesim. Edhe... A ideali kështë e kalu veç 10 vite burgë. E dike që ka burgu, në nuk e dishim që ka pëndodhë në Kosovë. Në bëjnë një kërkesa për mu këthynë Dubravë. Do më thonë në juve nuk ju këthynë kër i këthejnë në Dubravë të gjithë? Jo, kër i kanë këthynë të gjithë në Dubravë, ne e vedeve nuk në kanë këthynë, sepse Serbia në Pozharevc i ka armatos paku 10 kriminel ordinerët, në cilë kanë qenë me denime kapitale, për marë me vrash shqiptarë, edhe me fitu lirin. Këto e kam sum kur kem dalë prej burgit, ne kem pasë në pej një grup punonësit cili ka punur rrëth masakrës se burgut Dubravës, edhe i kem gjithë fotografit e kriminelve të cilët kanë vëra. E që i keni njoft ju? E që i kemi njoft na. Se i keni taku atje? Po, ata ishin atje, atër e më sum pëse nuk në kanë këthuj se na normalisht që i kishim njoft. Ata njerëz. Në materialet që i keni pregadit dhe që se ju keni punu mjaftë rrëth edhe masakrës në burgun e Dubravës, do më thonë këtu argumenta i keni vënu edhe si pa di pastaj që ata njerëz egzistojnë. Këshili... Mund edhe të kanë vdekë ndo një, po edhe egzistojnë. Njerën për i tërë në kriminelve e kanë vranë Suedi, se unë jëmë interesu ma sa ndi, po i ka qenë kriminel ordinerë dhe s'ka pas shka. Kriminel i kriminel. Po, i qaqakit. Ta është s'pon kujtoha temni. Në burgun e Dubravës si kemi gjithë, atër ka pas flopis, ka pas kompjuteri. Flopi diskat. Po, flopi diskat dhe kemi gjithë fotografit e kretë masakrës edhe kriminelve. I keni digitalizu, i keni nëzirë pasaj? Po, i kemi nëzirë kretë edhe ato fotografisat silën e për internet. Ishte iniciativë kjo kështu vulletare? Vulletare. E shoqatës tuaj? Shoqata me këshillin për mbrojtjen. Apo e Partisë Republikane, apo ju një grupë aktivistës? Na një grupë aktivistës me këshillin për mbrojtjen e drejtave të njeriut, edhe kur e kemë përfundu këtë farë aktiviteti, këshillin për mbrojtjen e drejtave të njeriut, me listat komplete të gardianëve dhe të dhesjes e burgut Dubravës ka bëhë dhe kallëzim penal, mirë po ajë kallëzim penal nuk ka hecë, patë kësia që së është marë kur kush,
edhe sot nuk merret askush me këtë masakër që është njëra ndër masakrat më të mëdha që kanë ndodhur. Është më brutale në botë, nuk vriten as robërit as burgosurit. Ata janë të garantuar me këto konventat. Mirë po Serbia e ka luajt një lojë shumë të bukur. Spori burgun. Bukur për veten e saj. E ka luajt bukur, ai luan për veten. E kundër nesh. Nuk luan për ne. Na e kemi kundërshtarë dhe armik. Edhe spori ka largu krejt burgosurit edhe ka bo qendrë, kazerm e ka bo, avion të bujësor të cilet bombardonin dukagjinin në atë periudhë kohore, ata të gjithë ishin nga Dubrova, sepse aty e kriju në një pistë improvizuse, dhe krejt burgosit janë shpërnda edhe aty ka qenë kazerm. Edhe bombardimet që i ka bo NATO-ja, në burgun e Dubravës, kanë qenë për shkak se NATO e ka pas informatën se është kazernë. Mirë po Serbia ndërko, e ka tërheku ushtrinë edhe i ka sjellë këtë burgosin shqiptar. Shqiptar për normalisht. Që ti godas... Edhe është mëndu Serbia. Ju keni organizu dhe një ekspozit, që quhet ekspozita e Tmerrit, apropo kësaj teme? Me qenë se këto materiale nuk kam desht t'i mbaj në shpi, ne kemi mbledh shumë materiale që kanë betë në burgun e Dubravës mbas masakrës, fotografi, rroba, letra të familjarëve, e kemi organizuar në 2 vjetorin e masakrës, një ekspozit në Institutin Albanologjik. Kjo ekspozit është quajtur ekspozita e Tmerrit, ka pas shumë vizitorë, edhe fatkesisht që nuk ka vazhdu më andej mu begatu kjo ekspozit edhe mu dëshmu, ne kemi organizu edhe një grev turist për lirimin e të burgosurë edhe për zbardhjen e fatit të zhdukurve para dyrëve të burgut të Dubravës. Ja, në kohën e Unmikut? Në kohën e Unmikut, atër ka qenë drejtori të Dubravës një danez. Ne idene kemi pas me rëshatin me bo greve në mrenda dyrëve të burgu Dubrojës, por a i s'na kalonë me hyrë. Po s'ylanë? Asësi edhe ne i blokumë, i futëm tendat. A është kjo pastaj memoriali genocidit 99 në hanë të lezit vazhdimësi e kësaj, tentativë për të argumentu sa ma shumë genocidin sërbë mbi shqiptarët? Pak njerës kanë që kanë punu për me grumbullu materiale për genocidin sërb. 460 masakra në Kosovë. Ne kem pas vetëm një njeri cili e ka internacionalizuo çështjen e Reçakut. Është guzimi edhe gatishmëria e ambasadorit William Walker, i cili e ka thonë të vërtetën. Sepse ne kemi edhe masakra edhe më të rënda së Reçaku. Mirë po s'kem pas ambasador, i cili do t'ja paraqis të botës masakrat. Ta shka pak pjau paraqesim, sa po mujnë, po dhe s'po duen me i pranu, se po thujnë lene, harron e këte që po jetësim për para. Po, Evropa, po thot harron e, në ndoshta, dikush do të harroj, po aj që je ka përjetu, aj nuk do të harroj. Nuk... Unë e kom punu 3 vjetë për qështjën e dëzhdukurve. Rastin e fundit, ka qenë këthimi mbetjeve mërtore të një foshtë 6 mujshë në rëzallë. Ajo familje që ka prit 20 e sa vjetë në një vartë të zbrazët, ajo nuk do të haroj asni herë. Nanë Ferdonia, do të haroj asni herë. Nanë Ferdonia që e shtronë tavolinën me 4 pjata çdo ditë, edhe shpia sajtë tane është muze, na jemi mundu gjatë mandatit të kryeministit Haradinaj mi ndihmu këto organizata, këto shoqata. Mirë po, ndihma financiare nuk është e mjaftueshme. Më e madhja, shërbimi më i madh ndaj kësaj do të ishte mosharrimi, evidentimi, gravimi, ngritja e busteve, historia, evidentimi para botës. Dhe mendoj që tek memoriali i gjenocidit 99
keni bërë një ndërgjërat më të bukur atë jetës tuaj, dhe në realitet, a ka rrjedhë kjo si rezultat se keni qenë pjesë e qeverisë, e nisët aty, apo kriju të ndoj komision, apo kush në realitet e ka realizu tërë këtë iniciativë? Shëqata për këthimin e shqiptarës bashku me Institutin për mbrojtjen e monumenteve nga Shkupi, ke marrë dhete ideja që ma në fund mblazë duhet të kthehet treni që ka bajt dëbuar, edhe të krijohet memoriali. E bënëm një projekt dhe ja paraqitëm qeverisë. Qeveria Haradina e pranoj, atër disa gazetarë qysh qeveria me pranu, me aprovu idet e këshiltarit e gjerat të tila. Po ti përqata ishe këshiltar, me i kalzu që ka me bon. Po isha unë, po dikush nuk dhe kemi kuptu, sikur që njeni prej portaleve thot treni ja e Lukës, kure kom që trenin mblas, se treni sot është mblas. Nuk o treni ja e Lukës, a i s'ka pas dvaj me ja e Lukën. Me që e bardë? Kem pas probleme, s'pari direj sa e kam gjetë lokomotiven edhe vagonat, e kemi dërgu binarve. Mirë po binart ekzistus të trenit janë ma në altë se binart që i kishim bo na për memorial. Lindi problemi si... Mi ngrit atje pastaj. Mi ngrit atje. Një muj dit kom vrapu për mundësin, deri sa ka dal një inxhinier i e kurullave të Kosovës, më ka thonë, ja, Luka, lema mu këtë punë. Edhe regullot. Me knasi. A e gjeti idejnë shumë të mirë. Tha na, lokomotiven edhe vagonat i nisim për Shkup, i këpusim binart, i lidhim binart me këta binar. Se ne kishim kriju rrugën apo trasen, kështu që pa ndo një problem, më rrëndo një ore, punëtor të e kurullës Kosovës e kryn këtë punë, ata kanë kryn një punë, jashtë zakonisht madhe që duhet mi falemderu, edhe sëtë, më ndej kemi kryu murin e kujtimit, ku e kemi bo mozaikun e të debuores që është refugjatja me fëminë, që është simbol, në... por, simbol, edhe thanjët e liderve botënorë për debimin e shqiptarve. Tani aty është kriju edhe një park, pequi park, se memoriali tani ka fitu vendin e duhur, njerëzit kanë me mujtë... Apo vizituhet? Kanë me mujtë me shku me vizituhet. Me vizituhet. I kanë vizituhet dhe për para, po s'ka pas kushtet. Tani kanë kushtet edhe për me qëndru. Janë kriju gjitha kushtet e mundshme. Kështu që... Ti ishe në burg në realitet në atë periud, kur krejton ndodhnin, dhe sigurisht i torturu, me i maru, me i... Por jo i maru më krejt, se dole i gjallë, shpëtove dhe... Që shpëtove, atë kaloi... E kryva... Burgun, a? E kreve, apo po, e liru maherë jo, të ndërhyrit e kryqit kodjit të ndërkomtarë? E kryva... Në poshën refsër një avokat nga Malizi, me më vizitu, nuk e një avokatin, më thanë ki vizit, tha unë e muj me të nëzirë 3 muj ditë për para. Do të mi pagu 2.000 marka. 2.000 s'pas ka lypë shumë, se ju kanë marë 20.000, 10.000, 15.000, 30.000. Nuk kom asni markë, familjen se di ku e kom. Tha jo, tha mi ka pagu kushbre me Mehmet Bardhi. Ish kryetari i lidhë... Mehmet Bardhi Ulqinit? Po. Kryetari i LDK-s. Po, i lidhë demokratike të Malit Zi, ja i lidhë kës. Mazi kryva biseden me to, ja shkurtova unë atina që nuk është e mundshme kjo. Më thiri gardianit, apo thiri komandanti në zyre. Komandanti ishë një pejon, një shka i keq, që e fliste Shqipër ma mirë se unë. A që një heshit ma heret, ja? Po, një heshit, po, një heshim. Edhe, tha, ndika, tha, më s'ka po me thonë pare, këtë, tha, se Miloševiqi ty nuk të shënë pa e krydenimin. Tha, se s'ko mundësi, me gjithë se Mehmeti, falimderit për tina, e kishë kry. Punën e vetë, qa ka mundë? Punën e vetë, po. Ditën, kur kom dalë nga burgu, janë i sinjoni prej aty në jarana, me më provoku ka pak, edhe unë ja këtheva. A i tha, ti, tha, këtë të kanë bajtë në burgë, nuk përmirësohësh.
E dikshat që për mpret kryqi kuqë dhe smujnë me mrejt, tashmo. Pse, ju rrinin për gjithë gjë, ha? Ju rrinin për gjithë gjë? Po, për ju tregoj vetëm një rast, kur ka orë mramje, më kanë zirë për qelis, një gardian, edhe më thotë, kush jeti që vinë për i komëve të bashkume me të vizitu? Unë nuk disha, qka, kush mundet më konë tash për i komëve të bashkume? Nuk ma kap ke mund që kryqi kuq vjen vizit. Po të nesrit e mora vesh. Kur në nëzirën nesrit, ishin aty edhe grupi i hoxhallarve me kremadin në kry. Ata bishin shahadet apo na qojnë me na pushkatu. Ta shohë që me padesh me të pushkatu së kishin pru diri këtu. Ash po të qojnë bised me kryqin e kuq, se i disha procedurat. Ash po mos folin shumë, thash se hani dajak më thandej pa nevoj. Qysh, thash po, kretin që i zohet. Po. Kështu që... Ju liruan. Ju mori kryqi kuq, edhe ju solin Kosovë. Edhe na solin Kosovë. Gjatë këtyne kove, në realitet, ajo është vështim në më vete, kështu, s'ke kalu keq, qenë ko gjagat me qeveri, në qeveri, këshiltar, sekretar, apo nuk i di kështu krejt profesionet që e ke pas. Nuk më në shfort mua në kuë, si do mos kërë kënë Ramushi, aty e kënë. Jo, unë s'këm drejt mua në kuë, në aspari do të falenderu Ramushin për besimin që e ka pas. Ndaj me, na fatkesisht kemi qenë edhe jemi një familje. A nuk të kam, e pa, pëshe që të pas ka marë familjarë, nepotizm? Jo, s'ka nepotizm, se kur gjithë kemi të bojmë. Po, pasi që jam dalë prej burgut, në përmjet disa shokëm ka thirë me odheqë financat në parti. Psa, je marrë me financa e ke pas... Jem konë 10 vjetë financieri partis. A, dhe i ke marrë veshte që? Edhe, kur është zgjedhë Ramushi, kryeministër, në 2004, më ka thonë, zgjedhë ku pëtën, në qeveri. Kam thonë, une veç qafër teje. Po du shefi kabinetit, pak është, thash, ti besimin që i ma kjellon, për mu është mjaftushme. Unë kam qenë shefi kabinetit i Ramush Haradinit, kur ka shku Ramushin Hagë, ma sandej kon vazhdu me Bajram Kosumin, prap shefi kabinetit, edhe kur ka ardhë... Agim Qeku? Agim Qeku kom mbetë këshiltar. Me shiqu kështu, ma shumë të kryeministra keni pas jo aleonca. Po, kemi pas kryeministra... 4 herë. Masandej kur ka Ramushi, prap kome vazhdu si këshiltari i Ramushit. One nuk muj mu anku se kom kalu shumë mirë edhe kom kry punë për shtetin e Kosovës. A i aktiv akoma në AK? Jom këshiltari i Ramushit për personat zhdukur. A personat zhdukur. Edhe tja dhe, vargje vetëmije. Mos eja në ndër, Shqip, Anglisht dhe Rumunisht. Kushe për këthej Rumunisht? Bakiju Meri është një Shqiptar që jetonë. Bakiju! E përshëndesim, kam pasë shumë dëshirë të kemë Musafir, se aj është me të gjitha ta aktivistët tjërë, ka një ka do pak vazhdimësi e shoqëris prej ku niset flamuri, në 1912-ën. Unë e Baki nuk e njëf, po në përmjet disa kolegëve... Asun se kam taku kur, komunikojmë veç me Facebook. Po, disa kolegë, pa të në thonë që e ka gjeni në fështirë. A i kini një mu? I kom një mu. A, sa mirë, kjo me Eduard Krokit. Atë shëqatë për mendimin tim do të duhej absolutisht dy qeverit me suportuë, me ndihmuë dhe me zgjuë, sepse si duket bazën i lirike e kemi edhe aty. Në kalan e zemrësime, shpërngulja shqiptarëve nga Peja dhe Rëthina, 1912-1994, Shqip dhe Anglisht, për shtetin tim Kosovën. Kosovo from Naqertanje të Independence, 1844-2008. Për mbledhje shkrimesh, rëfimet të përjetuazve të Blacës, janë 9 vepra, gëgja shumë? Paj, une poezit kryesisht ja kom fillu me shkru në burg. A në burg fillove me shkru? Sepse... Apo duf ka me të shtërngu që me shkru, a të lizet muza që aty, a që me të bon? Nuk isha që ka me bo se ishe mas paku përveç gjumit,
edhe një orë shëtitje që kishe obligative, të nditën u deshke me ndajnë karik. Me të Burgosën s'jo marë shumë. Atër shkruaj. Atër... A mu ishe me shkru? Nuk pengonin se dikur s'kan mujtë me shkru? Jo, nuk pengonin. Dhe në poshë rreft është një bibliotekë shumë e pasur. Normalisht në gjithë sërbokrate. Po të shkë me pagu kuririn i cilë ishte aty me një paqet donë për me ta pru një liber. Kështu që kohën e kom kalu duke lexuar dhe duke të shkru. Edhe besoj që ajo më ka ndihmuar që une ende të jem normal. Po, një përvoj fantastike, absolutisht jo normal, po në gjendje fantastike dhe... A po luën futbol hale, jo? S'po guzoj mo. A s'po guzoj mo. Gjithë këto rrëpatje me jetën, po me nisunim të vetëm, lirinë e Kosovës, të cilin për fatë në momentin nga më të ndryshmet, po pastaj e të vështirat e përjetove. Zonja juaj, që ka qenë me profesionë dhe qësh ka mujtë me duru? Pashabes, a ka pas fështir? Pasha besën e ka pas fështir. A të ka akuzu në i herë që më bënë e kështu jo? Po me sigurisë që më ka akuzu se kërë dështë më konë. Po ty s'ta ka thonë? Kërë dështë unë e më konë aty, nuk e më konë. Në duhet me falemderu vajtën e madhe timen, e cila është interesu për familjen, se bashkëshortja ka qenë shtepijake. Mirë po vajza ka qenë përkthyse se spari e ose besë kur ka ardhë. E masandej e shumë organizatave ndërkontare që edhe sëtë është punëtore ose besë, një farë kohë ka punu edhe në shtyllën e 4 të Unmikut, po gjatë luftës aja e ka mbajtë familje. Në udashtë më u gjithë në... Po, se familje ime e ngushtë, ka qenë në Tilaj në një fshatë afer Golemit, që unë e vizitoj nga një herë një shkollë atje, që në fatë kësisht ajo shkollë është të rënu pas tërmetit edhe... Gjatë ditëve të luftës, me ndonë kanë qenë. Po, gjatë ditëve të luftës. Sa fëmi ke? I kom 4 fëmi, 3 vajza dhe një djallë. Djallin të fundit, apo? Djallin të fundit. Si shqiptarë kërkoje, pa tjetër, edhe njo, edhe njo, edhe njo, edhe njo djallë. Deri sa dul djallë. Andjesh i realizum? Po... Moj me thonë që po. Absolutisht. Me siguri që njeri kur së është t'i knaqër, mirë po... Njerë fillimi jetës me andra, pastaj 30 vjetë rezistencë... 34 vjetë i kemi shenu me 14 shkurt themelimin e shëqatës. Themelimin e shëqatës, rezistencë, vujtje, burgje, përplasje... Ku e ki gjithë Shën Valentinin, po ku kemi ditë në qëka Shën Valentinin, para 34 vjetë. Në 89 kam qëllu në Amerikë, vërtet 90-ën, me 14 shkurtë, dhe aty kam dëgju për herë parë për Shën Valentinin, dhe aty ja kom më dhuru lullet e para të Shën Valentinit Miris, qashtu s'kemi dëgju, s'na kanë lënë, e kështu ishte knaci që të kisha mësafirë. Parim dhejit shumë, në respekt. Na ke thënë gjarat bukura, e gjera interesante, bitë që tha mazgjove se kom pas tem fare atë të punën e pushkve, po qenë ka interesant e automatikve, e pregaditjeve për luft që në vitet e hershme. Po, të falim diri shumë, për gjithë ka nake than, edhe nake dhe nësot. Me dhe të prilë gjithë ata që përna përcija dhe njën të ftum në 25 vjetorin e shënimit të debimit të shqiptarve, edhe të promovimit të librit tim të fundit, me përjetimet e njerëzve se nuk patem ko t'ju them disa përjetimet të cilët jenë të të mërshme, sigurisht. Kjo është edhe emisionar këtu, së musë. Po, edhe së pohim andej, sepse unë për veti, kur ma kanë dërgu një përjetim, kom qajt, së pështima s'kanë me qajt, kur ta ledzojnë librin, kanë me qajt, me siguri. Edhe unë i ftoj të gjithë ta ledzojnë librin, që të marrin sa më shumë informacion, në mënyrë që nese absolutisht botat demokratike na detyron të falim, të mos harrojmë asnjëherë. Një fjalë duhet me thamë për fund, po të kërkoj falje, që Blaca ka qenë gropa e tmerit edhe e ferit. Aty ka pas shumë vdekje, mirë po duhet me thamë që ka pas edhe shumë lindje. Edhe shumë lindje. Kështu që... Një diçka që do të duhet të trajtohi në një film të madhë, që botat ta kuptoj që pas Holokaustit
ka ndodhur edhe një holokaust tjetër bashkë para syve të saj. Unë këtë qendrën memoriale e kom spore e kom emërtu qendrën e holokaustit shqiptar. Mirë po disa miq të mi që punojnë me hebrej, se unë kom marrëdhënie shumë të mira, kam qenë edhe në Izrael. Mos ju marrim hisa aty në... Jo, po thanë, nuk lakmojnë ata, nuk kanë qef... Me o përdor ato të tyre. Me o të tyre. Po, kjo prafërsisht është e njajtë. Bile kur kom shku në një dëvashëm, me po vagonin ku i kanë endë, sa është po njajtë. Absolutisht, mision të njajtë treni e cili po bartë njerëzit në zhdukje. Jahja Luka, shumë falinderit që ishe me ne sonte. Ishte knasi, eh?